أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Falënderimet dhe lavdrimet tona i takojnë vetëm Allahut Xhelashanuhu, i cili na krijoi në formë më të bukur, na udhëzoi në fenë e vërtetë dhe të vetme të pranuar, na e shpalli Kur'anin udhërrëfyes dhe na e dërgoi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam mësues. Salavatet tona të përzemërta qofshin mbi vulën e pejgamberisë, të dërguarit të fundit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe mbi familjen e tij të ndershme. Dëgjues të nderuar, ne si besimtar musliman jemi të bindur dhe vendosmërisht besojmë se Zoti ekziston dhe mbi këtë nuk kemi as pak dyshim. Por ne ballafaqohemi shpesh me njerëz të cilët nuk e besojnë këtë të vërtetë. Prandaj duhet të pajisemi me të dhëna bazore se si të shpjegohet atyre ekzistimi i Zotit dhe argumentet mbi këtë të vërtetë. Fillimisht, besimtari musliman duhet të jetë i pajisur me besim dhe i paluhatshëm në të, sepse përndryshe do të depërtojë shejtani në zemrën e tij dhe mund të anojë kahmendimet negative. Besimtari duhet të jetë i bindur se Zoti është një, i pa fillim dhe pambarim. E nëse shejtani depërton në këtë pjesë të besimit, ai do të mundohet ta shpijë njeriu në mohim të Zotit dhe dyshime rreth tij. Transmeton Ebu Hurejra radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, shejtani do t'i vi njeriut dhe do t'i përshpërit. Kush e krijoi qiellin? Kush e krijoi tokën? Do të thot njeriu, Allahu. Por pastaj pyet, e kush e krijoi Allahun? E kush ndjen diçka të tillë, le të thot amen tu billahi wa rasulihi. Besova Allahun dhe pejgamberin e tij. Këtë hadith e shënon Imam Buhariu dhe Imam Muslimi. Pra, shejtani do të mundohet ta luhat njeriu në besim, sepse kjo është pika qendrore e njeriut. Për këtë, besimtari duhet të jetë i qëndrueshëm dhe të largojë dyshimet nga koka e tij. Për të arritur këtë, ai duhet të pajiset edhe me dituri dhe hulumtim, sepse pa dije nuk mund të mbrohet besimi i mirëfillt. Jo rastisht, Allahu Xhaleshanuhu stimulon dhe nxit diturinë dhe hulumtimin, sepse hulumtimi shkencor dhe pa emocion e shpije njeriu drejt argumenteve të qarta mbi ekzistimin e Zotit. E vërteta nuk friksohet nga hulumtimi dhe muslimani nuk ka nevojë të friksohet nga hulumtimet shkencëtarve, sepse hulumtimi mirëfillt i sjell ata tek dera e besimit. Mu për këtë arsye, dietarët tanë gjatë çdo periudhe kanë sqaruar besimin e vërtet dhe largimin e njerëzit nga mendimet dhe idet e mohuesve për të ruajtur besimin islam. Që në fillim duhet përmendur se njeriu lind me natyrshmëri të pastër dhe i prirur për të besuar ekzistencën dhe njohshmërinë e Zotit. Pasi këtë e vërteton edhe hadithi që e transmeton Ebu Hurejra radhiyallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Çdo familje lind me natyrshmërinë e pastër, por më pas prindrit e bëjnë atë jehudi, krishter apo zjarr adhurues." Edhe këtë hadith e shënon Imam Buhariu dhe Imam Muslimi. Njeriu me këtë pastërti shpirtërore që lind, mund të konkludoj në bas meditimit rreth krijesave të Zotit, se me të vërtet ka një Zot i cili ka krijuar të gjitha këto krijesa, dhe se këto nuk janë krijuar vetvetiu. Instinkti i brendshëm natyror e shpije njeriu të besoj se ekziston një fuqi absolute që ka vënë gjithçka në qarkullim dhe lëvizje. Nëse dikush dyshon në instinktin e brendshëm, atëherë bëjmë pyetje. Si e gjen fëmia i posalindur gjirin e nënës në mënyrë instinktive, duke mos e ditur se aty gjendet ushqimi i tij? Fëmiu i posalindur, nga vet natyra e tij fillon të thith gjiun e nënës së vet, pa mos e mësuar atë nga dikush ose përmes argumenteve logjike dhe shqisore. Zoti në Kur'an e përmend rastin e Ibrahimit alayhiselam, i cili si i ri shihte devijimin e popullit të tij të cilët adhuronin idhujt dhe dëshironte të gjej besimin e vërtet. Ai nga shkaku se jetonte në një rreth të cilët adhuronin yjet, hënën dhe diellin, filloi të meditojë rreth tyre. Zoti në ajetin 76 dhe 79 të surës An'am e përshkruan këtë meditim të tij duke thënë: "Kur e kaploi nata, pa yjet dhe tha: Ky është Zoti im." E kur u zhduk ai dhe perandoi tha: "Unë nuk i dua ata që humbën dhe perandojnë." Kur e pa hënën të posalindur tha: "Ky është Zoti im." E kur perandoi ajo tha: "Nëse Zoti im nuk më udhëzon, unë do të jem prej njerëzve të humbur." Kur e pa diellin të lindur tha: "Ky është Zoti im, ky është më i madh." E kur ai perandoi tha: "O populli im, unë jam i pastër nga ajo që ju i shoqëroni. Unë me vetën time i drejtohem ati që kryoj qejt e tokën, largë besimeve tjera.
unë nuk jam prej atyre që i përshkruajnë shok ati. Kjo ka mundur të jetë edhe një formë polemike Ibrahimit alayhis salam me dhujtarët e Persisë, për të bindur se gjërat që adhurojnë janë thjesht planete dhe nuk ka ndonjë dobit në hynjëzimin e tyre. Por se besimi i vërtet është të besosh Allahun xhaleshanuhu, i cili ka krijuar të gjitha ato fenomene natyrore. Ne shohim se gjatë gjithë historisë prej të Ademi alayhis salam deri sot, tek të gjithë popujt ka ekzistuar ndjenja e besimit në Zot. Kan adhuruar atë edhe pse në disa raste në mënyrë të devijuar. Por sa aludon në faktin se të njerëzit ka qenë e njohur koncepti për Zotin. Shkenstarët më të mëdhej gjatë historisë njerëzore kanë qenë besimtarë në Zot. Vetë fakti se sot në botë të pafe dhe ateist janë më pak se 10% tregon se shumica e banorve të tokës janë të bindur në një fuqi supreme dhe në Zot. Edhe vetë i dhujtarët e Mekës, kur u bëhej pyetja për krimin e krijesave, ato pranonin se janë të krijuara nga Allahu e jo nga idhujt, por se idhujt i adhurojnë si ndërmjetësim për te Allahu. Zoti thot në ajetin e 61 të surës Ankebut, Bismillahirrahmanirrahim: Wa la in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wash-sahara ash-shamsa wal qamara la yakulun Allah fa anna yufakun. Nëse i pyet ata se kush i ka krijuar qiejt e tokën, kush i nënshtroi diellin dhe hënën, ata do të thonë: Allahu. Si praprapsoheni? Gjajshëm vjen edhe në ajetin 87 të surës Zuhruf, ku Zoti thot Bismillahirrahmanirrahim: Wa la in sa'altahum man khalaqahum la yakulun Allah fa anna yufakun. Nëse i pyet se kush i krijoi ata, do të thonë: Allahu. Si praprapsoheni? I dhujtarët ishin të bindur se i ka krijuar Allahu, por se i shoqëronin partner atij në krim dhe në adhurim. Kur pyeteshin për arsyen e adhurimit të idhujve, ata thonin se i besojnë për t'u afruar tek Zoti. Dhe shkencëtarët janë të bindur se çdo gjë është e krijuar nga materia. Kurse dhe vetë ata e dinë se materia nuk është gjë që logjikon, si dhe janë të bindur se materia nuk ka krijuar diçka, por se është e krijuar. E vallë, a edhe pas kësaj nuk binden se krijues i asaj materie është Allahu xhaleshanuhu, krijues i absolut? Njeriu e sheh veten se ekziston, ai gjithashtu është i bindur se nuk e ka krijuar veten. E pasi nuk e ka krijuar veten, patjetër që dikush e krijoi atë, ai është Allahu xhaleshanuhu. Zoti thot në Kur'an, në ajetin 36 të surës Tur, Bismillahirrahmanirrahim: Am khuliku min ghairi shay'in am humul khaliqun. A mos u krijuan prej asgjës, apo ata vet janë krijues? A mos i krijuan ata qiejt dhe tokën? Gjajshëm me këtë shembull, kemi argumentin e lëvizjes, ku e dim se çdo lëvizje është i shkaktuar nga ndonjë shkak. E nëse kërkojmë shkakun e parë, patjetër se do të vim të shkaku i parë, e ai është Zoti i gjithësisë, i cili ka vënë çdo gjë në lëvizje. Këtë mund ta ilustrojmë me një shembull konkret. Nëse radhisim 10 apo 100 qiri, ato nuk do të ndizen vetvetiu, nëse nuk i ndez dikush që është i pavarur prej tyre, po nëse qëndrojnë afër njëra tjetërs edhe me vite. Por shkak i ndezjes atyre mund të jetë njeriu. Kur e ndez një prej tyre, mund të ndez edhe të tjerat. Pra, ka shkakun e parë. Të gjithë e dim se gjërat në fillim nuk kanë qenë në ekzistencë, por erdhën pas një kohe. E vallë, kush i solli ato në jetë? Ai padyshim është Zoti. Kështu do të ishte edhe nëse në një list do të radhisim 10 apo 100 zero. Po mundet të jenë edhe miliona zero. Ato përsëri do të jenë zero, deri sa ti vendohet për para numri 1, atëherë ato marin vlerë. Kështu është edhe me gjërat. Ato të gjitha janë të varura dhe të pamundshme, për deri sa Zoti i cili është një, nuk u jep jetë dhe mundësi. Po kështu kemi edhe argumentin e krijimit të botës dhe universeve. Nëse shikojmë në qiell, do të shohim miliarda yje dhe planete, të cilat janë në harmoni të saktë dhe precize në mes tyre. Çdo njëra udhëton në hapësirë në mënyrë të përsosur dhe nuk shkaktohet çrregullim në këtë sistem. Shkencëtarët kanë arritur të vërtetojnë se vetëm në galaktikën tonë ka mbi 30 miliard yje. Nëse do të kishim teleskop edhe më të avancuar dhe preciz, do të shihnim edhe më shumë yje tjera. Vetëm drita e diellit është sa 3000 triliona qirin, kurse drita e yllit Sirius është 26 herë më e fortë se drita e diellit. Shkenca e sotme ka zbuluar se ka yje, drita të cilave është 500.000 herë më e fortë se drita e diellit ton. Dielli është më i madh se Toka 1.300.000 herë, nga se perimetri i Tokës është 12756 kilometra, kurse perimetri i diellit 1.390.000 kilometra.
kurse perimetri i Orionit në krahasim me diellin është 100 milion herë më i madh. Val, si është e mundur që gjithë ato trupa gjigant qellor të ecin në rrugës atyre pa dikë i cili i drejton? Ne shohim çdo ditë njerëzit me mendje dhe logjik, duke bërë ndeshje çdo ditë në komunikacionin rrugor. Kurse nga ana tjetër, mendojmë se të gjitha ato planete dhe yje të mëdha, të cilat nuk posedojnë mendje dhe logjik, udhëtojnë në rrugët e tyre pa dikë i cili i dirigjon. Për këtë shkak, besimtari duhet i bindur se të gjithë ato kanë një kujdestar, i cili kujdeset për to dhe mirëqenjen e tyre. Ai është Allahu, Zoti i gjithësisë. Val, kush e mësoi diellin të lindë në lindje dhe të perëndojë në perëndim? Përse nuk e ngatron rrugën dhe të perëndojë në jug apo veri? Përse diellin nuk ndalet në një pikë të caktuar më shumë se zakonisht? Për shembull, të ndalet në kupën e qiellit dhe të qëndrojë aty 7-8 orë? Apo të perëndojë dielli dhe të mos lindë për disa ditë? Si është e mundur një planet pa mendje dhe logjik të funksionojë në mënyrë kaq precize? Edhe për këta planete, nëse i pyet shkencëtarët, do të dëshmojnë se kanë filluar nga një pikë e caktuar, nga një plasaritje e madhe që e quajnë Big Bang. E kush bëri që të plasë dhe të shpërndahet në drejtime të sakta dhe precize, që çdo planet të fitojë temperaturën dhe kushtet e saj? Mos kjo ndodhi prej rastit apo dikush e shkaktoi këtë? Ky padishum ishte Allahu Xheleshanu, i cili e filloi jetën e të gjitha krijesave dhe është ai që i mban ato. Po kush tash ai i cili bëri që dielli të jetë në këtë distancë që ka momentalisht, pra 152 milion kilometra largësi, që të zhvillohet jeta në tokë në mënyrë normale? Shkencëtarët thonë se nëse do të ishte dielli më afër tokës, do të digje çdo gjallësi në të, e nëse do të ishte më larkë se kjo distancë, do të ngrinte gjithçka nga të ftohtit dhe ngrirja. Kush e bën tokën të rrotullohet me shpejtësi prej 460 metra në sekundë? Që nëse kjo shpejtësi do të ishte më e lartë, në tokë do të kishte erra të mëdha dhe do të pamundsohej jeta në të. Njeriu në disa momente mendon se është i aftë të kujdeset për planetin dhe nuk ka nevojë për Zot. Por kur shohin nga ana tjetër, njerëzit kanë dështuar të vendojnë liqin në mesin e tyre dhe të kontrollojnë kriminalitetin, trafikun rrugor, ekonominë vendore e tjera. E si vallë mendojnë se do të kishin kontrolluar jetën dhe furnizimin e të gjitha gjallësave? Vetë preciziteti i krijimit të krijesave, planeteve, trupit të njeriut e gjëra tjera tregojnë se është e pamundur të jenë krijuar nga rasti, por se janë krijuar nga një i dijshëm absolut, e ai është Allahu, i gjithdituri për çdo send. Zoti thot në Kur'an, është fakt se në krijimin e qiellit të tokës, në ndryrimin e natës e të ditës, të anijes që lundron në det, që u sjell dobi njerëzve. Në atë shi që e lëshon Allahu prej së larti, e me të ngjall tokën pas vdekjes së saj, dhe përhap në të nga çdo gjallësi, në qarkullimin e errave dhe rreve të nënshtruara mes qiellit të tokës. Ka argumente për një popull që mendon. Nga argumentet e ekzistimit të Zotit, është edhe vetë ekzistenca e njeriut. Prej fillimi deri në fund, njeriu është një mrekulli e Zotit në vete, pasi paraqet një univers në vetvete. Zoti thot në Kur'an, në ajetin 21 të surës Dhariyat, Bismillahirrahmanirrahim, wa fi anfusikum afala tubsirun. Po edhe në veten tuaj keni argument për ekzistimin e Zotit, a nuk jeni duke parë? Po ashtu thot në ajetin 53 të surës Fusilat, Bismillahirrahmanirrahim. Se nurihim ajatina fil afaki wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Do t'ju bëjmë të mundur atyre të shohin faktet tona në hapësirë dhe në vetveten e tyre, ashtu që t'u bëhet e qartë se Kurani dhe thënjet e tij janë të vërteta. Njeriu është qenje me shpirt dhe trup, por se shpirti është prej enigmave që nuk mund të përkufizohet esenca e saj. Kurse logjika dhe mendja njerëzore është ajo që e dallon njeriu prej krijesave tjera. Njeriu që në zanafillën e tij ka argument për ekzistimin e Zotit. Le të shohë se si fillon njeriu. Ai formohet për një pikë ujë, që realisht është një asgjë, por se prej saj formohet një fëmijë plot. Vallë, kush e fillon formimin e fëmijës në barkun e nënës, që të mund të zhvillohet më pas në një fëmijë? Nëna aspak nuk është e vetëdijshme se çka ndodh në barkun e saj. Kush kujdeset për temperaturën e mitër, për ushqimin që i shkon fëmijës në bark, për mos dëmtimin e saj, për zhvillimin e organeve trupore në mënyrë proporcionale? Kush kujdeset për këtë?
Këtë kujdes nuk mundet as nëna e as babai ati fëmije ta realizoj, por se për të kujdeset Zotit gjitha botave, Allahu Gjeleshanuhu. Po edhe në lindjen e fëmijës, më pas kemi mrekulli, sepse fëmija gjatë shkëputjes prej trupit të nënës, që të merë pozicionin e duhur për të dalur prej trupit të saj. Val, kush e mëson atë fëmi i cili ende nuk ka dal në këtë bot se duhet të jetë në atë pozicion që të del prej aty? Po më pas, mrekullit në trupin e njeriut nuk kanë të përfunduar, sepse ne jemi të pajisur me të gjitha mjetet e nevojshme që të mund t'i përballojmë sfidat e kësaj bote. Njeriu është i pajisur me organet të tretjes, me gojë për ushqim dhe pije. E val, a keni pyetur ndonjëherë veten se kush kujdeset që ushqimi të shkojë në vendin e vet? Aparati tretës prej te goja deri në fundin e zorrve është i gjallë 10 metra. E kush e bëri këtë gjatësi që të pozicionohet në barkun e njerëut? Më pas, njeriu vetëm e fut ushqimin në gojë, e përtyp dhe pastaj pjesa tjetër është rezultat i një mekanizmi të çuditshëm që funksionon pa asnjë defekt. Ndërsa vetë zorët e njeriut e kryen detyrën pa ndërhyrjen e vullnetit njerëzor. E val, kush i mësoi zorët që nuk kanë logjik që të marrin materit e dobishme të ushqimit për t'ja ofruar gjakut, kurse materit e dëmshme dhe panojvojshme t'i nxjerrë jashtë trupit? Këtë ja mësoi kryuesi vetë, Allahu Gjeleshanuhu. Ne ham ushqim dhe shikojmë dhëmbët në gojen tonë. Por, a kemi menduar se përse u radhitën në këtë mënyrë, përse dhëmballët janë në fund të gojës, kurse dhëmbët e parë janë në prehtë? Sa e vështirë do të ishte të hanë njeriu nëse do të ishin dhëmballët në fillim, kurse dhëmbët e prehtë në fund? Njeriu nuk do të mund të përtypte dhe nuk do të mund të bluante ushqimin, por dikush i radhitën në këtë mënyrë, që të duken edhe bukur, por edhe të kryen funksionin e tyre me lehtësi. Kurse kjo radhitje nuk ngatrohet asnjëherë. E kush kujdeset për këtë proporcion të dhëmbëve në gojën e të gjitha krijesave? Padyshim është Allahu Gjeleshanuhu. Po nëse shikojmë edhe në qimet që e mbulojnë trupin e njeriut, do të shohim se në mënyrë të mrekullueshme çdo njëra prej tyre është në proporcion me trupin e njeriut. Edhe qimet e flokëve janë qime, por edhe qimet e qerpikëve të syrit. Por përse flokët rriten më shumë, kurse ata të syrit nuk rriten sikur qimet e flokëve? Para mendone, sikur njeriu t'i rriteshin qimet e syrit apo në hundë sikur të flokëve, se sa të vështirë do t'a kishte jetën, por se dikush atyre u thot ndalë në gjatësin e cila është e nevojshme, e valë, a mos kanë qimet logik dhe veprojnë në mënyrë të pavarur, apo i ka krijuar dikush në këta mënyrë të përsosur që të jenë në shërbim të njeriut? E kush ka mundur të krijojë kaq sakt? Ai padyshim është Allahu Xhaleshanuhu. Truri njerëzor është po ashtu një mrekulli në vete. Ai është shumë më i sofistikuar se sa shumë kompjuterë që sot janë në përdorim. Truri njerëut ka kapacitet shumë herë më shumë për memorizim se sa të gjithë kompjuterët në botë. Ai brenda një kohe të shkurt, sa pjesa e në sekonde, merë informatat prej syrit, hundës, veshit, gojës, lëkurës dhe i përponon ato me shpejtësi maramense. I gjithë ky kapacitet, val, prej kujt u zhvillua? A mos i ka krijuar njeriu, apo dikush tjetër? Allahu Gjeleshanu është ai cili i dha këtë kapacitet trurit njerëzor, që t'ja bëj me dije se ekziston një qenje me dituri absolute, aja është Allahu Gjeleshanuhu. Dhe çdo pjesë e trupit e njeriut është një mrekulli në vete, duke filluar prej qelizave, gjakut, mushkrit, rrahjeve të zemrës, eshtrave, lëkurës, muskujt, këmbëve, duarve dhe i tërë trupi. Po sikur njeriu t'i lihej në dorë për një minut të kontrollonte funksionimin e gjitha këtyre pjesëve në të njëjtën kohë? E kush kujdeset për funksionimin e gjitha këtyre organeve në trupet e gjitha krijesave, qofshin njerëz apo krijesa tjera? Val, a keni pyetur se përse një qelizë e trupit nuk e kryen punën e qelizës tjetër, por vetëm funksionin e vet? Kush e mëson atë për këtë gjë? Këto qeliza nuk kanë gojë, sy dhe vesh që të konsultohen mes vete që të veprojnë në trup. E kush i mëson ata se si duhet të funksionojnë? Kurse në trupin e njeriut funksionojnë 100 trilion qeliza. Kush i organizon këta qeliza? Nëse i shikojmë me mikroskop, shohim se ato janë të përbëra në mënyrë shumë të komplikuar, sa që do të llogarisnim se jemi duke parë një qytet të tërë,
i cili funksionon në mënyrë shumë precize për të mbajtur trupin e njeriut. E gjithë kjo në një pikë shumë të vogël, sa që nëse do të tuboni me miliona qeliza, nuk do të mbushnin hapsiren e një maje të gjelpërës. Enët e gjakut janë një element shumë i rëndësishëm i trupit tonë, ku i gjithë trupi njeriut ka nevojë për ushqim që realizohet përmes enëve të gjakut. Ata janë aq të gjata, sa që nëse do t'i kishim shtrirë mbi një sipërfaqe të shesht, gjatësia e tyre e përgjithshme do të arrinte mbi 100.000 kilometra. Njerëzve çdo ditë u ngatrohen kabllot e tyre në shtëpi, kurse gjithë kjo gjatësi asnjëherë nuk ngatrohet në trupin e njeriut. Gjaku në çdo moment është i angazhuar me bartjen e lëndëve ushqimore, oksigjenit, yndyrnat e tjera. Po ashtu lufton në mënyrë automatike ndaj bakterive dhe viruseve që e kërcënojnë trupin. Si dhe gjaku, ka një sistemim të mbylljes së plagës në moment që një pjesë e lëkurës është plagosur. Në këto moment, gjaku fillon të mbyll vendin e dëmtuar që të mos rjedh pjesa tjetër e gjakut. A është e mundur që gjithë ky proces të realizohet vetë rastësisht? Si ka mundësi që të njoftohen disa qeliza gjaku për një dëmtim diku në enët e gjakut dhe përse luftojnë për të ndalur rjedhën e gjakut nga trupi? Nga e din ato se duhet të mbyllin plagën që të ndalojnë humbjen e gjakut. Kush i mësoi ato për këtë preventiv? Është po ashtu, krijuesi i tyre, Allahu i madhrishëm. Shkencëtarët ende sot e kësaj dite nuk kanë arritur të zbulojnë ndonjë lëng i cili do të mund të ketë funksionin e që e kryen gjaku. Edhe reflekset janë një mrekulli në vete. Kjo është një dhuratë e rëndësishme që Zoti ka vënduar në trupin e njeriut. Këto janë të pozicionuara përgjatë shtyllës kurrizore dhe shpërndahen në trupin e njeriut me një shpejtësi prej 250 km/h në orë. Shembull, njeriu e tërheqi dorën më një herë nëse prek një gotë nxehtë. Refleksi është një mekanizëm sigurie që Zoti ka krijuar në trupin tonë për të na mbrojtur. Stimujt nervor lëvizin me një shpejtësi afërsisht 9 km në sekond dhe në këtë mënyrë njeriu është i mbrojtur nga shumë rreziqe. E kush e krijoi këtë mekanizëm në trupin e njeriut? Allahu Xheleshano. Nga mrekulli që Zoti ka krijuar në trupin e njeriut dhe ndër organet më të rëndësishme është padyshim edhe zemra. Zemra punon vazhdimisht duke mos ndaluar punën, edhe kur ju ndaloni me punën gjatë natës apo ditës. Të gjitha makineritë që ka prodhuar njeriu kanë nevojë për pushim dhe ndërprerje, se përndryshe do ta prishej. Kurse zemra fillon të rreh që në mitër dhe vazhdon deri në momentin e vdekjes së njeriut. Zemra bën 70 rrahje në minutë dhe gjatë gjithë jetës pompon afërsisht 152 milion litra gjak. Kjo sasi e gjakut është e barabart me sasin e naftës që mbajnë 10.000 fuqi nafte. Paramendoni si kur duhet të zbrazni një kofë me ujë dhe të kaloni në një kofë tjetër me një gotë, 70 herë në minutë. Në fund të kësaj, pas disa minutave, do fillon të dhimbja e muskujve dhe ju do të duhej të pushonit. Por zemra këtë punë e kryen vazhdimisht pa ndërprerje. Edhe veshkët e kanë rëndësinë e tyre. Një veshk e cila peshon diku 100-150 gram me rreth 2.4 milion nanofiltra brenda ditës filtron rreth 170 litra gjak. Nëse e krahasojmë këtë organ me makinën e dializës e cila peshon 86 kg dhe brenda ditës mund të filtroj vetëm 72 litra gjak, paramendoni si kur të kishte njeriu nevoj të kishte vazhdimisht një aparat kaq të madh çdo herë me vete. Sa e vështirë do të ishte jeta njeriut. Por Zoti i Mëshirshëm bëri që në trupin ton të jenë dy veshk të vogla, por se që do të rregullojnë sistemin e trupit njerëzor. Dhe kështu do të mund të flasim për çdo organ edhe pjesë tjetër trupit në veçanti dhe mrekullit nuk do të kishin të mbaruar. A mos u krijua gjithë ky precizitet në trup të njeriut rastësisht apo prej vetvetes, ose është krijuar nga dikush? Krijuesi pa dyshim është Allahu Xheleshanhu. Krijimi i botës bimore dhe shtazore është një tjetër kapitull në vete që flet për madhështinë e krijuesit dhe e bën njeriun që t'i prek me dorën e vet disa argumente të rëndësishme në formimin e koncepteve të drejta mbi krijesat dhe raportin e tyre me krijuesin. Zoti në shumë ajete të Kur'anit i thret mendjes njerëzore që të meditojnë rreth qejve, tokës, shiut, reve, ujit, lumenjve,
kodrave e kafshve, anijeve që lundrojnë bidet e shumë fenomeneve tjera që të gjitha aludejnë se ka një krijues i cili i mban dhe i vë në funksion. Këtu ka argumente të panumërta për një mendje që logjikon. Zoti e përmendi në Kur'an si shembull bletën, e cila, edhe pse një insekt i vogël, por ka një mënyrë të jashtëzakonshme të punës, e cila prodhon mjalt dhe përpunon hojën e saj në mënyrë shumë precize. Të gjitha këto fakte tregojnë se ato janë të inspiruara prej Zotit të gjithditur. Nëse shikojmë mjegullat, ato barten përmes errave që fryjnë, kurse mjegullat bartin shiun, i cili bie mbi kullosa dhe bim, që prej tyre të ushqehen njerëzit. Val, kush bëri që të fryjë era dhe ajo të lëviz mjegullat? Si është e mundur që pemë dhe perimet janë të mbjellura në të njëjtën tokë, ujiten prej të njëjtit ujë, ndërsa pemët janë të llojeve të ndryshme? Kush e bëri këtë lloj-llojshmëri të ushqimeve? Val, drunjt dhe bimët posedojnë mendje që të realizojnë gjithë këtë proces, apo dikush tjetër? Ai i cili realizon gjithë këtë është Allahu, Zoti i gjithësisë. A është logjike njeriu me mendje të shëndosh të mendoj se gjithë kjo është rastësisht dhe nuk ka një zot të vetin? Nëse njeriu bie në këtë pozitë dhe mendon se çdo gjë që shohim është e rastësishme dhe nuk ka një krijues, atëherë ky do t'i ngjante një njeriu i cili shkon në një qytet të bukur dhe të rregulluar, i shtruar me rrugë dhe autostrada, me ndërtesa të larta dhe me ndriçime, gjërsa gjithë këtë e shikon, a i mendon se ato janë krijuar rastësisht dhe nuk ka një ideator. Kur një ndërtesë apo shtëpi nuk mund të ndërtohet rastësisht, por kërkon një ideator, atëherë vall, si është e mundur që gjithë ky univers të jetë i rastësishëm dhe pa një krijues? A është logjike të mendojmë se celularin apo kompjuterin që kemi në dorë të jetë bërë rastësisht nga natyra apo vetë? Këtë asnjë fëmijë nuk e beson, e lëre më një i ditur. Atëherë si është e mundur që një i mençur të mendoj se gjithë çka sheh syri dhe dëgjon veshi të jetë krijuar nga natyra që nuk ka logjik, por se dhe vetë natyra është krijes dhe krijuar prej diku tjetër? E kush mund të jetë ai përveç Allahu Xheleshanuhu? Ky rast është i ngjajshëm me ngjarjen që i ndodhi Imam Ebu Hanifës, i cili në një debat me disa ateist u vonua qëllimisht, e kur arriti në tubim u tha: jam vonuar nga shkaku se isha duke pritur afër një lumi. E gjatë kësaj kohe, erdhen disa drasa dhe filluan të ndërtohen në formë të anijes dhe pas një kohe u formua një anije në të cilën hipa dhe erdha këtu. Ateistët me ironi than: t'ja na konsideron neve të çmendur? Si është e mundur që drasa të kenë ardhur vetë dhe të formohet anije? Për të bërë kjo, duhet të jetë një mjeshtër i aftë. Atëherë imami u tha: po pasi një anije kërkon një mjeshtër të aftë dhe nuk bëhet vetë dhe rastësisht, atëherë si u thoni se gjithë kjo botë, gjithë këto planete dhe krijesa janë krijuar vetë dhe nuk kanë krijues? Edhe fjala juaj është qesharake as sa fjalët e mia më herët. Po ashtu, kur u pyet një nomad arab se si e vërteton ekzistencën e Zotit, ai tha: kur unë shoh gjurmën e një deveje në zall, e kuptoj se aty ka shkelur këmba e një deveje. E si është e mundur të shoh gjithë këto krijesa e të mendoj se nuk kanë krijues? Kur Imam Ghazaliu, si i ri, kishte mësuar 1000 argumente për ekzistimin e Zotit, shkoi te nëna e vet i gëzuar dhe i tha: nën, sot kam plotësuar mësimin e 1000 argumenteve se ekziston Zoti. Nëna e mërzitur i tha: po a ke nevojë për 1000 argumente që të bindesh se ka Zot? Unë jam e bindur se ka një Zot dhe nuk kam nevojë për më shumë fjalë. Për të mos e zgjatur shumë, ne themi se çdo krijesë tregon dhe vërteton se ka një krijues. Andaj, edhe nëse mundohemi t'i numërojmë rregullitë e Zotit që vërtetojnë ekzistencën e tij, do të shtereshin fjalët dhe do të harxhonin fletët, kurse nuk do të arrinim që t'i numërojmë ato. Thot Zoti në Kur'an në ajetin 18 të surës Nahl, Bismillahirrahmanirrahim: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Edhe nëse përpiqeni t'i numëroni dhuntit dhe të mirat e Allahut, nuk do të mund të arrini asnjëherë. Për fund, ju ngelni përzemërsisht të përshëndetur me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruk.